Ja, dhe me gjithë se është dark, tani është momenti të themi mirë mëngjes. Gjithmonë është momenti. Përgjeje me kë, me Manjolën. E, pra. Doli Manjola në dritare. Mirë mëngjes e dijen e që fillua. Mirë mëngjes nga mëngjesi në dritare. Shpresoj ta keni nisur ditën bukur. Është ditë me shi, por ju bëuni dielli jetës tuaj edhe çdo gjë do të shkojë. Do të shënojë. Edhe çdo gjë do të jetë me pozitivitetin e duhur dhe do të mund të arrini të gjitha objektivat dhe synimet që i keni vënë vetes për ditën e sotme. Nuk e di nëse mbani agjenda apo i shkruani të gjitha gjërat që do të bëni sot. Por është një metodë mirë që ti shkruani që në fund të ditës ta dini se çfarë keni bërë edhe çfarë mund të keni lënë për ditën e nesër. Çfarë metode është kjo? Ne dimë këto që punën e sot më mos e lërë për nesër, po ndoshta aq orsa ka një ditë nat, nuk na lejon që ti mbarojmë të gjitha punët, kështu që organizojeni edhe çdo gjë shkon shumë mirë, jemi në mesjavë. Ditë me shi, ditë romantike. Do kishte qenë mirë të kishte qelluar më 14 shkur, por nuk qelloi, kështu që gotën gjysmë plotë. Sot shijojeni ditën, shijojeni edhe ditën me shi, se ka ato të bukurat e veta, pini një çaj, një kafe, takoni me miq. Ditën nuk i bën dot. Bëjeni ditën të duket e bukur. Bëuni pra dielli jetës tuaj, kështu që përfundimi i kryes. Nuk ka rëndësi nëse ka diell, shi, re. Do fillojmë me lajmet apo jo? Buzqeshni edhe ta nisni ditën ashtu siç ju doni vet, se po flas shumë, po do të kalojmë tani në aktualitet, se ne do të Manjola, çfarë po thua tani? A do të kalojmë në aktualitet? Po do të kalojmë në aktualitet. Po presim, po presim, po kalojmë. Që për lajmet në të fundit, nga bota, nga vendi, nga showbizi. Iqe besin e kjo, s'ka ndër mund të kalojmë.